Me Zotit Kulluri, unë kam një pyetje konkrete. Ju e keni kritikuar Bashën, duke thënë që PD është sekt personal i Bashës. Ma dhe keni thënë që merë para palatesh. Pse vendosët të bashkojni me këtë? Unë kuptoj disa arsye, palatesh, edhe këtë e këshu është. Më thënë tjera gjëra, po jo palatesh. Ka pasin në surë. Nesë, që në cigare, detaj. Gjera tila plot, kam disa unë këtu. Jo, ne, ti themu, s'kam bërë një të rejqë nga to që kam. Jo, jo. Këtë jemi të qarë, mos u lodhë fare. Nuk kam dyshuar asnjë qëndrim nga ato që kam bajtur ylli. Mos u lodhë fare, vazhdim të pyetja. Nuk është familja ime, ka thënë që merë para, është familja Luzim Bashkë. Ose, kam thënë. Ai është klohun dhe përdoret. Plot gjitha tja, nuk ka rëndësi, tani, pse ti e merë këtë vendim dhe shkon aty? Unë e kuptoj kështu, kjo se do një interpretim timin që edhe atje s'ke ku të vesh, dhe këtu mund të kesh drejti. Por s'kam një detyrim shkretë ku, në? Jo, mund të reja shumë diku ke shkuar. Dhe isha shumë kontent. Tani diku ke shkuar. Ke shkuar këtu. Pse? Atë, ka qenë mendim i vështirë, patjetër. Nuk po them që ka qenë mendim i lehtë, për shkak të edhe të qëndrime edhe tashme që kam bajtur. Edhe i vetëm shpeshë, në 4 vite. Pavarësisht se gjithë betejat që ne bëm nga viti 2017, 2021, pasaj u banalizua nga Zoti Berisha dhe ata që kishin qenë mbështetësit më të flakë të Bashës për balme. Që sot janë të rithemelimi në datën 9 shtator shpallën Zotin Basha, armiku në popullit demokrat. Pra, këtu ka një inkoherencë shumë madhe, ka një histori ylli, për ndaj them që do mbledhë shumë pak të flasë. Jo, natyrisht. Se pare... Dhe shtymi dhe pjesën tjetër... Se pare, duhet themi diçka që ftesa që Zotin Basha më bërë mua ka dilit dhe tjerve, është një akt politik. Pra, kur ti fton, kundështarin tënë më të ashpër në ato 4 vite, dhe i thua, hajde të bashkëpunojmë, unë du të vlerësoj këtë akt. Për ndryshe i bje që të kemë gjëra personale, po jo të merë me politik. Unë politikën e shohë si akt publik, jo si akt personal. E dyta, me këtë partinë tonë, për fatë madhë kemi dhe prej Zogaj, një miku joni për bashkët ka përfunduar në katin e dytë detorisë policisë vitin 96, e ka lënë për të vdekur Arben Imamin. Apo se shumë presh? Po, pa dyshim. Dhe unë kam qenë në krati me preqin, kam qenë ataj kryesis Aleansë 2002, kër është bërë ftesa Berishës për parë në 2001, dhe pse kemi thënë jo preq, nuk themi në PD, sepse nuk ishte një akt politik, po ishte një pazar personal listash 2001, apo ja? Dhe kjo nuk është pazar? Salmon shumë një. Okej, se e i ke shumë brava. Dhe kjo nuk është pazar me nënde? Jo, i sekund. Dhe nuk ka qenë pazar, këthimi i aleancistve, i PD-rës, ishte rilegjitimim i PD-s. Pra, këthimi i këtyre, i kopit dhe grupi liberal që bëri pastaj, unë dhe nëri tani me shokët tanë, një reformatim ideologjik partijës, në solën pushtet, pra e rritën PD-n, kredibilitetin. Pra, unë këtë ftesë e shohë si reflektim, nuk mund të shohë të ndryshe. Është konkret, është i qartë, drejt për drejt e personet tim, nuk kam qenë me jashtë. Dakor që kemë, shumë okim. Dhe të jasë për të ardhë, unë dakor që kemë, më është që të ardhë. Mund bëj vetëm koment, se asë zonë, ne duhet të hejim do... Asë nuk e ndryshojë historinë si Rama nuk bëmë. Kam vetëm koment, ne duhet mësohemi me lirinë individuale. Me lirinë e zhënjëriu të ndryshoj partinë, të bëj parti të redita gjërë. Mund tjetë e përqyshme, papërqyshme, dikush e minë se përqenë, nuk ja vlenë të argëm kohë të vatë ti. Jo, më pyetje. Oke, ndjes. Tani që do bëjmë? Është përgjigje pyetje. Çështja është? Pra, më falë, vetëm një sekundë. Në s'ka. Do, Lulë Bashën do e pyse preqen. O preq, atje të ajo kryesia e Lulë Bashës. Po që ku ndoshton këtë njëri unë? Dhe Lulë Bashët, po ta pyshë është tje përgjigje. Ja, ka marë kullurin. Kullurin e kështë e kundështar, por zdo gjotë më kundështoj. Edhe ka dili. Gjithë e kundështoj. Gjithë e kundështoj. Gjithë e kundështoj. Kush janë figurat publike? Tjerë pa dhe burat sakri. Blonda, blonda, asaj për dështë ka ngellu që kundështojnë Lulë Bashët. Gjithë e kundështojnë sot është kundështojnë dhe kundështojnë. Asë një. Nuk ka ndodhur akoma, kur ndodhur të themi. Po s'ka për të ndodhur. A të se ditit. Po s'ka për ndodhur, sepse nuk ka sens. Nuk ka sens si t'jesh parti politike, t'jesh drejtu si partije politike, të registrosh për të marrë pjesë në zjedhje, të kërkosh se të takojnë numrus komisioner, t'i marrësh në urdhër të kolegjit zjedhor, dhe mos qosh njerëzit që t'bëjnë dhe t'yre në t'yre atje. Një sekund, të vazhdoj pakun që të ndod 100 cami votë, për mua janë më shumë se 105.000, pa dyshim, sepse u morën pa garë në 50 bashki, dhe u morën pa fushat. Dhe ju thash unë të vi unë, po më mbush një mendin dhe një këtu, se këmë bëja të themu, i dhe unë më. Se politik... Po, jo me bluzën e Zelenskit. Ja, ta mbaroj, po misa e është aspekt... Që thot kjo është folklor, thot kjo politik. Me që sot ka dalë me këmizë, nuk është fashist. Jo me bluzën ati, po s'ka rëndë si mod. Jo kur e vesh
Ai Zelenski që po lufton. Mi pa dakord. Nuk është as. Domethënë që po lufton dhe Lulin, por Lulin ishte te tjerë. Yle, që të rrim bisedën. Duke rinor që kanë dashur, është tjetër. Nuk ka. Ajo që un shosi detyrim, saktim për të dy palët, jo vetëm për Partinë Demokratike, po dhe për i themelimin. Edhe për Ilir Meta, po doni ju, është që duhet fillojnë të prodhojnë politikë. Un jam këtyre vetëm për një arsye. Nuk prodhojnë. Ta shohim pra. Do ta shohim. E ardhmja është e panjohur. Vetëm Zoti e di. Nuk mund të marrim atributet. Po nëse ka njëri që sprodhon nga këta sipas mirë. Ne ta shohim me kush opinioni jot më ka qendë imi. Edvin, po ndihmoj që ta vazhdosh të bësh politikë. Po të shikosh idetë e Zotit Bashën riciklimi ideve nga viti 2005. As ide re. Po te disa ide janë disa janë ide naive. Kjo ide e vetikut politikë është një skandal i vërtet. Si ide një, t'ia lësh te Ramës që caktoi dhe politikanët. Tash të themi të qartë, njëherë nuk ka prodhuar një skandal. Po ne po flasim çfarë thot kryetari më. Jo skandal, nëse nuk ka prodhuar. Jo, jo, ideja e vetikut politikë është skandaloze. Po një sekondë. Në çdo lloj koncepti. Po gjithsesi. Unë nuk kam ne dashuri. Po cilat ndonjë idet politike do bëj politikë? Mtu disa ide politike. Po më lekas do mlesh? Po pra, po shkurt që të hecim. Unë të mbështeta në kuptimin që zot nuk. Jo, unë të mbështeta. Mbështeta në kuptimin që zot kërkon llogaritë ty personal çfarë bën, është zgjedhja jote, është liria jote. Gjithsesi. Le të flasim për partinë. Ti ke qenë një njerëz këtu në studion time. Flasim për partinë. Je përgjigjur normalisht pyetjeve. Po, nuk e patur nevojë edhe për shumë kohë. Të mbarojmë. Tani ke nevojë të mbaruar për shumë kohë. Mirë po. Jam i qartë. Nuk ke nevojë për kaq shumë kohë, sepse ti s'më përgjigjesh dot mua. Po them, po të di unë. Ç'mendim ke ti për Fluturaçkën, Orele Pampurin, Endriasën, Mirela Karabinën? Këta janë Partia Demokratike. Se preci nuk pranohet aty. Një sekond, një sekond, një sekond. Le të flasim për idet, më vetëm 3 ide, do të ecim shpejt. Ide. O zotri. Ide më lëri këtu. Unë në dy kuvende, nuk i themi këtë. Të lutem, në vitin 2018 dhe në vitin 2021 në 11 dhjetor kam thënë. Kjo parti përveç se duhet reformohet dhe jemi akoma shumë mbrapa. Luli Pasha. Jo Luli Pasha, por kushdo tjetër më bon. Po. Tjetë preqen e se për mos kranci. Preqen se qasë në të. Po që të si kam... Po është të dekur kjo punë. Kjo parti duhet jetë një parti e djatë serioze, nuk ka qenë të 10 vita. Bile zë më shumë se kaq. Duhet të me seriozisht me çështje që interesojnë njerëzve, jo se kush e Sali Berisha, Edvin Kulluri, Luli Pasha, kjo nuk ka pikë rëndësime, dhe njerëzit janë të lodhur. Duhet merret seriozisht me çështjen e pronës private. Po vërtet e ke këtë ditën? Jo, unë më vërtet. Do merret Lul Basha me këtë. Po tash edhe një, am ke thënë pas çfarë mendoj unë apo do tash ne dalim këtu sikur jemi. Po se jemi në mision, çfarë mendoni për Lulin? Unë jam thirrur këtu pas çfarë mendoj unë si e shoh unë. Po thuaj më burr, po. Po s'po mlet atë. Të lutem. Çështja e pronës është një gangren, nuk ka kapitalizëm pa pronë private. Dhe ne tani e di më mirë se unë. Ku ka pronë në Shqipëri më i tamam? Nuk ka treg lir pa pronë private, nuk ka njerëz pa dinë. Po ku ka pronë private këtu? Ku i ka marrë? Sa mori Sali Berisha? Mori Sali Berisha, sa mori mori e dramës, ka prona mama. Ata marrë, jo, ka prona, çka me të? Ku janë? Jo, pra, jo, ja ta themun kur të takim, do ta marrësh vetë sa prona ka. Ti themun se jam dhe vetë prona, e di mirë të punë, e di në vetë parë. Atë, një, e dyta, duhet një reformë kushtetuese të rikthej balancën e pushteteve. Që se ne sot temi që ky është bërë satrape, që i tonë ta regjimi autokrat, pse është bërë dhe? Është bërë nga 2008 e mbrapa. Nga reforma kushtetuese e mbrapsht ndryshimi kushtetues dhe kodi zgjedhor me listat mbyllura. Sot, Zoti Basha ka dalë publikisht dhe e ka thonë në statut, dhe një nga arsyet pse unë jam dakord me këtë kthim, është sepse duhet të shkojmë ote listat e hapura, ote një majoritari korektuar si 92-shin. Ti kthemi përfaqësimi suverenitetit votës. Tash të po vazhdojmë, jo flamur noka, jo të vikullur jo kjo, unë e lë fare se së debat politikë kjo. Më përqenë dhe mua, ka njerëz që s'e pëlqejnë aty brenda. Ka njerëz që pëlqejnë se krau tjetër, po nuk është kjo thelbi. Ta mbaroj pra. Thash dy gjëra në jetën. Themi dy gjëra për jetën. Decentralizimi. Njerëzit janë të paqeverisur, të papërvojësuar. Do bëjmë një gjë për të punë apo jo? Okay. Po që e për sytë e bukura të Florianës, apo të Mirelës, i kënë shpisi jo, shamis, tani, dukomendet thjeshta. Dukomendet thjeshta. Tani, jemi në provim. Jo. Zoti Basha duhet provohet, për të qështë i Basha mua. Jo. Basë të dështojmë, Andi. E kuptova. Tani, da shërri bëm debat. Basë e cipara. Para. Dakor, tani. Po jema se s'ke durim. Pra këtë po temë, kjo është të i bëqështës. E kuptova me tani. Me po si realizojnë këto problem një minutë lutem e qendrim si realizojnë si bëhet ore je thirrur aty në parti ç'a detyrë ke ti ç'a ka mos sekretar po, marrë pse nuk merr pjesë në zgjedhje sekretar merr me publikun pse nuk jeni zgjedhje pas nesër për tjetër gjë pas nesër pse s'jeni zgjedhje futet pse s'je ja tash tani mund të thuaj tani ma thuaj tani pse ti nuk jeni zgjedhje sekretar merr me publikun pse nuk jeni zgjedhje prit pra po jo pse po ta mbotave me ne tani ky vendim është ta dish një para se të bëj kryesiare nuk kam qenë kryeshmar megjithatë jo më jo po ti je sekretar tani ja më një sekond kushta një sekond ne mos kam qenë ato kam mbaroj pra lëre të lutem atëre qendrimi ka qenë i qartë në këtë situatë të përçar, kryetari Degës i dha një mundësi reçmati për të dalë bashkë.
Rritje Melimi thot hajde mi futu në primare që nuk ekzistojnë, se është një tallje e madhe kjo primare të Berishës. Është një tallje kështu me bet 500, po e do kështu me fjalor zakonshëm. Më ju e keni me bet 50,000. Nuk është i mundur asnjë dalje e përbashkët në zgjedhje majoritare. Se ka dhënë gjëmë rëllit, në qofë se Lulci Basha në zirë kandidat, në tonë pëse në zore se në shkakove më mbjen. Armiku, se Berisha ka dhënë. Ta thot vetë, mërë. Një sekund, një sekund. Po mirë, do me thëmë, kjo nuk do zgjedhë kandidat asë në zgjedhë. Një sekund ma bashkë. Me këtë që do t'i to saliu, kjo nuk vetë asë në zgjedhë. Unë jam për qartësi, po të më pyës është mua, Ylli, po të më pyës është mua, unë kam qenë për mos hyrë pare në zgjedhë. Përveç se për këshillat bashkiak. Ose, hyrë në zgjedhë. Kjo ka qenë gabim. O do t'yni në gjashtë një bashki, ose do t'yni në njërë. Mund të bëj një koment për këtë? Kjo ka kryuar amunit dhe kjo është drejtë kjo që t'oni. Kullur, do t'bëj një koment. Dhe këtu jam dakord, unë janë. E vetëmja... Kullur, e vetëmja... Po, si dhe përgjit e faktit, se nuk qonë njërzit atje. Cilët njërz? Në komisione? Se s'doje njërz në komisione? Po, nuk i ka quar. Po, jo prit një... Kam djeni. Po, prit. Jo, po prit. Po dhe sikur t'i qoj. Po, është një qështë... Ore, si mund t'keni njërz komisione? Po, qa do në mëroni jo t'im? Votat e PD-s. Si i këni kërkuar? Të kujtë PD-s? Të Sali Berisha? Edhe të PD-s, po. Ti nëmëroni jo? Ate kanë komisione. Po kush t'i votaj? Kush t'i numre? Unë po t'i isha me një dru në më burë. T'ja japi, Reqmati. Me dru. Junëzinja me dru nga që të votimi. Të nëmëroni ju votat e Sali Berisha? Edhe një herë. Po kjo jo e prama, mo, që të vini ju të nëmëroni votat, t'i jep një ramës atë. Ore, si një sekund, të një sekund. Ore, Sali Berisha nuk ka komisioner. Ore, ti votat e shme ne. Ti e di këtë punë. Ka vetëm komisioner lëse i aty. Vini ju ta njësi komisioner, që të nëmëroni votat e Sali Berisha. Një sekund. Edhe mund t'i kishte, po mos anë kimojnë kolegjëtor. Një sekund. Sali Berisha është dënuar mos ta marrë atë vulë. Pik, kam arru kjo punë. Ore, anki muat, më dha. Kush e ka dënuar? Okullur, gjukata. Fakte. Okullur, anki muat, e ka dënuar gjukata? Nuk është gjukata e Diramës. Gjukata që nuk është marrë. A kërkuat në komisionin? Nuk është marrë Diramën në gratë, Sali Berisha. Po lejtë, mos bëjmë të ato tani, pëshirëmi mas e Diramës. Sali Berisha nuk e ka lërguar grupi parlamentar e Diramë, andi. E ka lërguar SBA dhe vendimin e ka marrë Lulci Basha personalisht. Nuk do t'a njohësh të, kjo është problemi jotë, po kjo është... Gjukata e ka dënuar që mos e marrë i vullën. Ka që i pasi fakt, si? Gjukata e dënon që mos e marrë i vullën, se gjukata e vullën. Po, mërë po, gjukata e... Pra gjukata nuk ka për t'ja dhënë vullën. Deta një se ka dhënë. Nuk ka për t'ja dhënë, se kjo legjit do t'vazhdojë. Në gjithë për plekët e gazmen bardit për lirë dhe demokraci në rritemelim, nuk ka për t'ja dhënë. Do me dhe një do nëmëroni ju votat Sali Berisha. Do nëmëroni votat qëtarve. Që Sali Berisha ka votat për t'fituar, do fitoj, se nuk do i vjeti reqmati votat rritemelimit. Po pëse s'vinë disa një... Se bashkën që në t'jene partijë. Po pëse s'vinë pushimat ditë të vinë disa nga komisionirë nga Macedonia. Më falë, ti... Ose nga... Ore, të të bëjnë pyëtë... Të vinë nga Afrika, më... Arbitër nga shtetit, Milan... Arbitër nga shtetit... Të të bëjnë një kundë... Pa Macedonia nga... Një sekundë, po pëse më në... Burkina Faso atë vinë të nëmërojnë votat... 14 maj, votën Sali Berisha, votën Tropoje, kësë të zishtë, apo në kukës... Valeria të të një... A i projekt për i ti ka marruar, nuk ka tarme... Unë po themi sa gjera, se umora me lullë bashkë... O zotri, nuk duhet të shkosh të nëmërosh votat e Sali Berisha. Të lutem shumë. Se do thot mi vodhe votat bashkë me Ramën. Jo, mos është e vërtet, e di mi Sali. Po është e vërtet, më dhe për mua që s'kam lidhje fare me politikën. Po kush e vënë në Tiranë? Ore, pse nxiton ti atje? Atëre do të marr paratë. Ti do lekët që ju jepen në këtë rast, ose do paratë, ose do vjedhësh votat ti hapësh Ramës. Pse ti? Si mund të nëmërosh ti votat e mia kur ti je te kandidat? Se e paraqykon ti të vjedhë votat? Si se paraqykojmë? Po si se paragjykojmë? Ska paragjykim këtu më, kullur. Si e provon këtë? Paragjykimin e bëndi. Si e provon ti? Ti e s'duhet të shkosh. Ore ti s'je fare aty. Ore nuk je ti, nuk konkuron. Si mund t'jesht ti të nëmërosh votat e botës? Si e provon më? Po ti këshu mund të shkosh në Gjermani, të nëmërosh votat e Gjermanve. Si e provon më?